Përshëndetje, do të munduam këtë vetë që të i përgjigjem pyetjeve në Facebook, spori, pastaj do të shkoj edhe në YouTube. Këtë që ka shku, kuptuat vetët e mija, edhe kam një problem, pasi unë dhe disa shokë të mi kemi instaluar Monad Plug, është kjo website dhe me thome ads. Dhe mua me e fitim e 0.007 dolar për këti kim, dërsa atyre u jep fitim 0.025 dolar për këti kim. Dhe kemi gotit të njëti numër klikimesh në website tona. Këtu ndodh në disa roste. Së rosti ma e rëndësishëm për me ditë është shteti. Shteti cilet vizitorit je ke. Për shemblë, këtu kemi një website, edhe pse e di vetëm, po du me provë që ju me shequ. Në këtë rast për e marrë AdSense, nuk për marrë për shemblë Monad Plug që është kjo website-i. Po në kom vrejt që kjo website është nga Bosnia edhe Hercegovina edhe i shtun, dhe më thonë, reklamat mas shumë të shfoqen dhe në gjuhën e tyre. Pra ndaj, që më thonë, reklamat tila ndoshta jënë të favorshme mas shumë për balkonin, po ju edhe jashtë ikon. Kam vrejt edhe pse jam shamu një shtetë krejt tjetër evropian, prapë se prapë reklamat kur i stajlesha në websajtin temi shfaqke, dhe më thonë, prej në gjuhën poshnjoke, pra ndaj unë vetë vendosë dhe më thonë të largohet tu, po nuk do thotë që me juve nuk funksionon kjo. Po kjo është një listë për shemb që Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një ndër më të para të shembut që paguajnë për klikim. Çfarë do thotë për klikim? Për shembull, këta që reklamojnë biznesin e tyre, websajtin e tyre, gjëra të tjera, këta duhet paguajnë për një fjalë caktum. Për shembull, po e morëm nëse dikush shkon në motorin kërkues ta zëm Google apo çfarë do tjetër edhe shkruan fjalën shqip, atëherë websajti del e para ose shkruajmë për shembull music. Atëherë vrim shamu normal do të shfoqen edhe reklama këtu nëse ka. Apo të shkoj edhe një mënyrë tjetër, games. Atëherë kemi shamu që në krye të kresë, në fillim, dhe më thonë shfoqen spori reklamat, pas reklamave fillojnë edhe linket normale që shfoqen e gjera tjera. Si për shamu ja këtu linket normale. Pra, personat që shfoqet linku sa ma lartë, në fillim, dhe më thonë, fore, atëherë ata kanë pagu për atë fjali që të rënditen në rendin e parë e jo të shamë të jenë të dytë, të tretë e kështu me radhë. Pse? Sepse shumica e klikimeve në atë website do i merë ajë person, ajë kompani, biznes, pa mërë parësysh kush janë, për shkak që kanë bo bidding në atë fjali. Shamë ta zëm 0.10 apo 1 dolare ka bë bidding ky personi i parë, ndërsa personi i dytë ka mundësi të bëjë vetëm 0.90 cent për shemb për një klikim. Prandaj automatikisht renditet i dyti, pastaj i treti më pak e kështu me radhë. Çfarë do thotë që klikimet më të mëdha i merr për shemb linku i parë, sepse shumica personë kur kërkojnë për shemb për games diçka, edhe websajti i parë i plotëson kushtet në bazë shkrimit këto për shkrimit që është. Atëherë shanset të mëdha janë që ky personi do ta merr këtë klikim. Pastaj shkojmë në websajtin e dytë, e shumë rrallë shembull mundesh me shku dikush deri na poshtë, e me shku në foqen e dytë, e me shku në foqen e tretë e kështu me rrallë. Pse? Sepse nëse diçka gjen në foqen e parë, ai nuk do të shkojë në foqen e dytë e tretë e kështu me rrallë. Prandaj këtu janë ato bidding që e bëjmë. Prandaj nëse persona që ti flet i kanë të instalume, e kanë njëtin website, ndoshta edhe artikull të njëtë gjëra tjera, po kanë vizitur nga shtetet tjera, shtetet që paguin ma shumë për klikim, atëhere ata du t'i morin ato. Pas ta e është dhe një tjetër. Shemë kemi United States që paguin ma shumë të, Australia, Kanada, Marshall Island, United Kingdom, Germany, Switzerland, Brazil, New Zealand, Italy, e kështu me rodhë, edhe të regojnë dhe me thonë përqindit me CTR edhe me CPC këtu në krajën e djallët. Kështu është edhe dyta voret e prej artikullet. Dhe me thonë, spori është shteti që pagun për ato, pasta e është edhe artikulli. Kur thëmë artikulli, për shamëll, ke artikull që nuk janë shumë të kërkun edhe qëfar kompanit të ndryshme bojnë, ata e bëjnë bidin matë lartë
që njerëzit me klikun të u, që më shfoq reklama ma sa ma shumë që njerëzit me kliku mi mor klient në si mënyre. Nëse i bojnë të vogla, atëherë shoncat ka shumë të vogla shemëll me orë deti klikimet në website-in e tyre. Prandaj, ata bojnë bidin lartë që të shfoqet dhe më honë reklama ato. Pjesa dytë është, kur vini këtu, shemëll të shkujmë në My Sites, apo Sites, mundin me shtu një website 3 këtu, edhe që shenë me HTTPS, pas taj qëfar loj kategorie, all, gjitha këtu edhe save. Në momentin që bëni save, duhet të aprovohet, pas i që aprovohet, dhe mund klikoni këtu, edhe mundi me kriju një widget 3, normal kur pranohet një website, kriju një widget i ri, po view widget nëse keni kriju, edhe get report, sa për këtë klikime që keni marrë gjëra tjera. Prandaj unë ju thash në fillim, unë edhe kam lërgu këtu website-et, se po merrem krejt me diçka tjetër. Kështu që, create a widget, tani ki disa reklama ndryshme kije. Native ads, dhe me thonë këtu i shfoqen mënyrë imidji edhe teksti që jenë ma atraktive shemë për vizituar me klikuar. Keni push ads, in-page push ads e gjëra tjera. Tani, native ads, unë besoj njëra është mas shumë të që njifën këtu klikimet kër klikuan. Pas ta jenë ato në push ads që i shtyjnë vizituarit me kliku. Tani, kjo shkon bost të interesit të vizitorit. Nëse është native ads, reklama shfoqe mënyrë vullnetore në website edhe nuk e shtyjnë vizitorit me kliku ato. Prandaj, nëse vizitorit klikon, atëherë ka shtu një interes në klikimin aty në reklamave. Për shkak shtimit të interesit në reklama, atëherë njifet ajo me përqindje të lartë, që do thot edhe vlerësohet ku edhe paguhet më lartë. Dërsa në push ads, këtu edhe të regojnë, push është shtyrje, i shtyrën vizitorit dhe me thonë që ta klikojnë ose ta mbyllin drejtorin ose gjëra tjera. Këtu paguhen më pak. Qëllimi kësoj është se i shtyrën vizitorit me ose pa dëshirën nga një herë që ta klikojnë këtë reklam. E çdo që është pa dëshirën e personit, atëherë nuk njifet edhe klikimi shumë i madhë. Këtu janë dy që duhet me i dalu, dhe me thonë, njëra me tjetërë. Pastaj in page push, smart URL, in text, pop-up under e kështu me radhë. E kje, dhe me thonë, vore se cilën e selektan. Unë e kisha sugjeru, dhe me selektu këtë, por ko dhe prej tyre që mundet me po sukses. Për shambull, nëse kjo native ads i instalon të dhe shef që merë 10 klikime, 10 klikimet kanë arrit një shumë caktu në shambull prej ta zëm $1 apo $2, ndërsa në këtu push ads janë aq i shtymë vizitorit me kliku sa i merë dikun baki 50 klikime. Kër i merë 50 klikime me 10 klikime, i njifën këtu, edhe pse kjo na pagun ma pak, kër kjo ka shku shemëll në $5 në vend të $2, atëherë ma shumë i avlendë më me push ads se sa se i avlendë më thonë me native ads. Prandaj, e shiqoni këtu duhet me i testu e ju, me instalue këtu reklama atu, pastaj ju mundi me vrejt shemëll se cila po funksionon me mirë. Kështu që, unë ndoshta për një varsisht se vizitur si sokin, nëse keni vizitur shumë, atëherë do e kisha testu e atë zdo, për dy dytë do e kisha lënë me testu e se so klikime për marë, e kisha testu pastaj reklamën e dytë, pastaj reklamën e tretë, ose mundin me instalu e 3 reklama një loj një të nko në website, edhe mundin me shiqu e cila po klikuat më së tepërmi. Kjo është shumë e kollajshme, vini këtu e keni gjithë statistikat edhe shiqoni cila lloj reklame po klikohet më shumë. Shembull native ads, push ads, in page push ads e gjëra të tjera domethën. Është shumë e kollajshme select, selekton kët dhe çfarë do të ndryshon ti krohen e më ndryshon edhe këtu në fund fore, domethën vetëm save edhe merr kodin, kalon kodin në website edhe gjërat u kryen. Kjo është ajo përgjigje që do i kisha dhënë personit, domethën këtu në fjalë, kështu që bëj këtu ndryshime edhe besoj që do kesh ndryshime edhe në të ardhmen. Faleminderit.